Emer dit ju, sa pare të kishë qaj baba ja gjisë, kur në mozët sa bojët si adoni me ta? Aton, atë qitë ty, diqka, ha? Jo, mërë, qëfar, të veç ma regjistroj një biznis që aty. Asë nuk kom ditë kur, asë qysh, asë tek, kur gjë e gjë. Vesë se jetë u full me pronarin e argentarisë, meri mojë. Meri Merita, Merita e mirët, edhe mojë një akord që aty. Oh my god, Merita! O, oh, zot, a këna me shqit atë tënë, a ose të me të shqit atë tënë. Une ku me shqit ti, jo, e jam jo, është argentaria. Po të janë ta, po të, a nuk po dojnë me konsideru këto si biznis familjara? Po na të ndam jemi! Nësë marë që zonin! Bajat! Që shkojnë në komunë, bojnë akurur, edhe zonin nuk du me tajnë. Po një me hakia? Po dhe, bashkë është inë, mu bashku. Ashtë në për një me hakia, më dënë për një me a, është inë me mdoshtë, ha? Që ati, që shpi bjen kjo, a më dënë për një me? Të me ka dhe në aji. Tjë më gajtë. Aleikum selam, baba haji. Sabër, sabër, mi avrat, sabër. Po vish për hirë të respektit. Gjika për ka fjallë sot? O, qka të dënë loqka, o baba haji, qka të dënë zemra, Tunis, prej Gjizës, të tavës, ja ku marë cikri, e deri në shirup të rënda filave të gazi babës. Krej, do me thanë. E që shkallove, baba e gji? A din Prishtina që është po doket? Me të tregu të vërtetë në soprano, zymët, zymët. Op, ashtë i qare, ti për zymët, a këtu a këtu bëgjë zori shkrejtë se nuk jetohet. Po atë shka, pëse nuk pori këthemi në të talë? Në vend, në në vend. E qesim vota, unë jam për. Edhe unë për. Shumë ide e mirë, mam. Te për ide e mirë, ide e matë mirë s'ke dhonë kur. Po. Ku ka ma mirë se në të tofë, se do mësë në gjepqeshtë. Ku ka ma mirë se në gjepqeshtë, edhe bendi bukur, krejtë po. Edhe qika, bre, vesh për qikën e kam, baba haqëgje, se u mësu, edhe ka kriju një rratë këto, ka kriju shëqni, ka budo shoqet vogla, e që na, mandej, edhe mi aprish rrenjen. Se shpirti mamit? Qka ka gjepqishtëja? A? Qka ka? A nuk ka atje shoqnia? A nuk ka rretha? E din të shfar ambienti që shpirtit knaqet, po gjepqishti metropolësht. Ki ka të metu atje? Qil, qil, mam, qil, qil, qil. Edhe nuk pëm pëlqen për i qëto në dasit që pëjbojnë fshatë, qytet, apo kuptan, nuk pëm pëlqen ti. Shumë katastrofë është kjo, shumë